Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu ne farandrayim, salavat ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem direyim. Tevhidi, monoteizmi, besimin Allahu nja, nga lindja deri në ditën e kiametit. Të gjitha fazat e jetës është i rëndësishëm, është vendimtar, është i jashtëzakonshëm prania e ti e saj në jetën e një besimtari. Andaj, kur lindë besimtari në fillimin e jetës e ti të kësaj bote, lindë në natyrën e pastër, në monoteizëm. Thëtë Allahu gjallë fitrat Allahi leti i fatërë në nëse aleja. Allahu e ka krijuar njeriu në natyrën e pastër në cilën Allah i krijoi njerëzit. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihet e tyre thot: "Kullu mauludin yuladu ala al-fitrati fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani." Çdo foshnjë lind në fitrat, në naturalitet, në besim drejt, në besim të drejtë. E pastaj prindrit e bëjnë atë hebrej, ose e bëjnë krishter, ose e bëjnë idhujtar, zjarë putist. Pra, natyra e pastën cilën e krijon Allahu njeriun, është besimin Allahu një, është monoteizmi. Andë çdo fëmi, po lindi dhe jetoj në ambjent besim drejtësh, do të vazhdojnë të jetë besim drejtë, do të besën Allahu në gjelalë, do të beson në monoteizëm, do të beson se Allahu është Zoti i vërtet dhe besimi në të është besimi i drejt. Dhe është në përputhje me logjikën e shëndoshë dhe natyren e drejt të ti. E donë Zotin, e ushen zemrën me dashuri për te, dhe vepron si pas udhëzimeve të Zotit. Pra kjo është lindë natyren e pastër islame. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu në hadithin që e transmeton Imam Muslimi sa i thotë: "Inna Allaha yaqulu Allahu azza wa jalla inni khalaqtu ibadi hunafa." Thot Allahu i madhreshëm i kam krijuar robët e mi besim drejt. "Wa innahum atatuhum ash-shayatin fashtalatuhum an dinihim." E pastaj shejtanët janë ata që erdhën dhe i larguan këta njerëz nga besimi i drejt i tyre. وأمرتهم أن يشركوا به ما لم ينزل به سلطانا dhe i urdhnuan shejtanët njerëzit të më bëjnë shirk gjëra për të cilat unë s'kam zbritur fakte dhe argumente. Pra shejtanët gjin dhe shejtanët njerëz punojnë vazhdimisht që ky njeri i cili ka lindur në natyrën e pastër në besimin e drejtë ta largojnë nga ky besim monoteist në idhujtari. Dhe kjo të regon se besimi në Zotin një, monoteizmi është besim i natyrshëm, kurse idhujtaria është ajo që ka ndodhë më vonë, ajo që i ka ndodhë njerëzimit, kurse njerëzimi në fillim ka qenë në besimin në Allahun një. Pra, kjo është, këto janë argumentet fetare që të regonë se njëri linë me besim edhe fillon jetën me besim të drejtë. E pastaj ndërkohë ndodhë devijimi, lajthitja, largimi nga rruga drejtë e kështu më radhë. Mirë po, nëse vazhdon me monoteizëm, ai është i rëndësishëm për te gjatë jetës e ti edhe në momentet e vdekjes. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për rëndësinë që ka teuhidi, besimin Allahu një, monoteizmi, në momentin e vdekjes, thotë, men kana akhiru kelamihi la ilaha illallah, dakhal al-jannah. Ai që fjalë të fundit të ti ka fjalën la ilaha illallah, ai njeri hyn xhennet. Këtë hadith e përmend Imam Suyuti në librin e tij Jami'us Saghir, për cilin hadith Sheikh Albani rahimahullahu thotë që është hadithi i saktë. Pra, e fillon jetën me besim të drejtë, vazhdon jetën me besim të drejtë dhe e jep amanetin dhe vdes me besim të drejtë me fjalën la ilaha illallah. Pra, çkaq edhe jeta pas vdekjes fillon me tauhid. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se besimtari kur të vendoset në varr e pyetet e thot ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, se kjo është kuptimi i asaj që Allahu kur thot yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati ad-dunya wa fil akhirah,
Allahu e forcon besimtarin me fjalën e vërtet në jetën e kësaj bote dhe në ahiret. Do thot me fjalën la ilaha illallah në dynja dhe gjatë vdekjes, dhe më thonë ku jep shpirtin, dhe në ahiret kur vendoset në varr. Transmeton Buhariu dhe Muslimi në sahihun e tij. Kurse në transmetimin tjetër që ndron, kur të vendosë, kur i vdekurin në varr, i vinë dy melaqet, e ulin dhe i thëjnë, kush është Zoti jot? E i vdekur thot, Zoti im është Allahu. Cila është feja jote? E i vdekur thot, feja im është Islami. E cili është njeriu që e dërgoi Allahu pejgamberin e tij? Do thot, njeriu që Allahu dërgoi pejgamberin e tij është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E do thot, çka mësove? Thot, mësova Kur'anin. Ati i besova dhe i besova premtimeve të Kur'anit. Atë thot një thirrës nga qielli dhe thot, an sadaqa abdi fa afrishuhu min al jannati wa albisuhu min al janna wa aftahu lahu bab min al janna. Fat të vërtetë në thotë robi im, andaj shtrojeni varin me shtroj xheneti, viçeni aty me atë me rroba xheneti dhe hapjani një derë aty drejt për xhenet. Andaj tauhidi që ka gjëra më e shtrenjtë të cilën mund ta marrim nga kjo botë me veten në varr dhe dhe bëhet sebe për të fitu gjenit. Andaj për nga mirë i sallahu a.s. tha, men mate la yushriku billahi shejen dhe khala lë gjenne, bo men mate yushriku billahi shejen dhe khala lë narë. Sa aje që vdes duke mos i bëshirk Allahut asgjë, hynë gjenet. Dhe aje që vdes duke i bëshirk Allahut në një gjë, a i hynë gjenet. Hadithet të asbëtojnë ma muslimi sa jenti. Pra, dhe të e fillon me të uhit, jeton me të uhit, e përfundon me të uhit, dhe në rinjallje, dhe në varë, në momentin e parë të kalimin nga kjo botë, të vëhidi që në ka i rëndësishëm për të shpëtu. Dhe pastaj, vjen edhe shpëtimi në ahiret. Ndodh me të vëhid. Të regon për nga medhi sallallahu alaihi wasallam, për një njeri i cili s'ka bë asit mirë njëtën e ti, mirë për e kishte thellë të ngulitur në zemrën e ti të vëhidit. Dhe në momentin e vdekjes, i thot familjes e ti, kur të vdes une, ma djek një trupin tim dhe dërdat hi dhët, në tokë e ndeti. Thot, sepse nëse Allahu do të ketë mundësi me ma bo bashkë trupin tim, ka me më denu me denime që si ka denu asë kënë tjetër përveç meja. Edhe ndodhë, e djegin, e ndajnë atë hirin e ti në tokë edhe në deti, dhe normalisht nodhërin gjallë dhe e ri grumblon Allahu hirin e ti dhe e bën tamam. Edhe i thot Allahu vëllëra këti një ljutë, qka është sebepi që ti ja dha këtë porosi dhe amanet fëmijëve të? Thot kë njëri me ha fetu ke nga friga për te o zëtë. Thot e ja falë Allahu Gjellal më katën ati, edhe pësa e kështë e bu asnjë të mirë, por kështë me veti të uhidin, fjallën la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah. Andaj, ndalu të kjo, asnjë të mirë përveç shahadetit, asnjë të mirë përveç të uhidit, asnjë të mirë përveç monoteizmit, për me të kuptu se edhe atje, do thotë monoteizmi është shumë i rëndësishëm për të shpëtu, pasi që të uhidi, monoteizmi është e mira ma e madhe që mund të ketë njëri në jetën e ti. Dhe se shirku është e keqa ma e madhe që mund të avon njëri në jetën e ti. Që kush ka të uhidin me vete, edhe nëse s'ka vepa tjera, do të shpoton të uhidin atë në dunjo edhe në ahiret. Edhe andaj besimtari duhet të kupton në esencë jetën e ti që është e mbështetur në të uhid dhe jeton me të uhid dhe vdes me të uhid dhe shpoton me të uhid. Andaj në përputhje me atë që Allahu na mëson Kur'an kur thotë kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, thuaj falja ime, flijimi im, kurbani im, jeta dhe vdekja ime, të gjitha këto janë për Allahun, Zotin e botrave, la sharike la, i cili s'ka ortak, është një pa ortak. Andaj feja jon është fe e monoteizmit, është fe e adhurimit të një Zoti, vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo është obligimi njerëzve kashi Zotit, që të adhurojnë atë dhe këtë monoteizëm të amësojnë dhe të amësojnë tjerëve, të amësojnë fëmijëve, të amësojnë familjes. Sepse nuk ka kush na shpëton ditën kur dali para Zotit përveç besimit në Allahun një. Dhe
nënshtrimi i udhëzimeve të Allahut dhe udhëzimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa dush të kesh diploma, sa dush të kesh titull shkencor, nëse se ke monoteizmin e vetit nuk të bëjnë dobi para Zotit. Kjo që tu amsojnë fëmijëve, familjes, njerëzve përgjithësi, besimin Allahu një, se ai është krijuesi i qiellit dhe tokës, dhe se ai i ka emrat dhe cilësit e bukura, dhe se vetëm ai meriton të adhurohet, dhe se vetëm ati duhet t'i lutemi, dhe vetëm ati duhet t'i mbështetemi, dhe vetëm atë duhet t'a dua me dashuri absolute, dhe vetëm prej ti duhet frikohemi me frikë absolute, dhe do të gjithë çatë ka të bënë me udhëzimin, me ndeshkimin, me shpëtimin, janë vetëm prej Allahut. Ku ta kemi të mbushë zemrën tonë me këtë besim të pastër, monoteist, atër të adishë se kime e tu jetë të qetë, të lumë, të hareshme në këtë botë dhe kime shpëtu, inshallah, ditë më dajshë për Allahut. Për ndryshe, s'ka shpëtim. Vetëm të uhidi, besimin Allahu një, është ajë që në shpëton, inshallah, utala, dhe se kjo jetë kalimtare me të gjitha vështirësit dhe me të gjitha mirësit, nuk duhet në largon nga besimin Allahu një. Andaj të mbushim zemrën tonë me besimin Allahun dhe të mbështetemi atij dhe të ecim në rrugën e tij për të fituar këtë dunjë dhe ahiretin inshallah taala. Zoti na boft monoteist besimtar të vërtet dhe të sinqert të Allahut dhe kështu ta jetojmë jetën dhe kështu ta japim emanetin e inshallah taala e fitojmë edhe xhenetin me tauhidin ton dhe e fitojmë rahmetin Allahut dhul xhelal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.